Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha i bën apel kreu të shtetit Ilir Meta të ndaloj zgjedhjen e Bajram Begajt si president i ri Republikës. Sipas Berishës, propozimi që u bën nga Ramaj Begajt për president është në shkelje flagrante të kushtetutës. Duke ju referuar legjislacionit në fuqi, Berisha kujtoi se ushtarakëve aktivu ndalohet të emërohen në pozicione në detyra të tjera. Për këtë, Begaj ka kërkuar lirimin nga detyra si ushtarak Ilir Metës, i cili është edhe kreu i forcave të armatosura, por Berisha i bën apel Metës të ndaloj zgjedhjen e tij në krye të shtetit. Një ngërç të mundshëm e parashikuan edhe socialistët në mbledhjen e sotme të grupit, ku Taulant Balla tha se kemi menduar mënyrën e zgjedhjes nëse larkqof na krijohet ndonjë ngërç me presidentin e Republikës, por pa dhënë detaje rreth procedurës në fjalë.